Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi bëri të qartë se vetëm qytetarët përmes referendumit do të vendosin për marrëveshjen Kosovë-Serbi. Në takimin e datës 7 shtator në Bruksel me presidentin Vučić dhe zyrtaren lartë të BE-s Federica Mogherini, ai do të propozoj bashkëngjitjen e Preshevës, Medvegjes dhe Bujanovcit me Kosovën. Përfundimisht dhe zyrtarisht, i pëlqeu dikuj apo jo, unë do ta shtroj kërkesën e shqiptarëve të Luginës së Preshevës, Medvegjes dhe Bujanovcit që aja pjesë ti bashkëngjitë territorit të Kosovës. Kur flas për korrigjim, flas për korrigjimin e padrejtësive që i kanë bërë popullit shqiptar. Prandaj të gjithë janë të pajtimi që duhet mi vu kufirin me Serbinë. Por tha që theksoj se Mitrovica është një herë për gjithmonë Kosovë. Ata që flasin për Trepsh, Ujman, Gazivot, Mitrovic, unë ja vjeka sa veti një herë për gjithmonë. Ato janë Kosovës një herë për gjithmonë. Dhe nuk ka njëri që e cenon. Ata që flasin për ndarje janë e agent ta mom e them të mundësis për shtrije të ndikimit e ideologjive jo përëndimore në Kosovë, por dhe në rajon, dhe nuk do të kenë sukses. Tha që nuk bëri të ditur se çfarë do të jepet si këmbim për të arritur një marrëveshje të pëlqyer nga të dyja palët, por ai shtoi se mbështetja e SBA është e garantuar dhe se Kosova do të dalë fituar nga kjo marrëveshje. Kosovën, sa më parë, të antarësojmë NATO, në bashkim evropian, dhe të antarësojmë në organizatën e kombëve të bashkuara. A mund të hymne në NATO dhe në bashkim evropian dhe në KB, pa një marrëveshje paqësore Kosovë-Serbisë në kupton njohjen, unë e themi jo. Nëse ne arrim një marrëveshje paqësore Kosovë-Serbisë në kupton njohje reciproke, atëherë kjo njohje në kupton edhe nga 5 vendet e bashkimit evropian. Në kupton me një herë devizet shpejt drejt partneritetit për paqë dhe NATO. Në kupton heqjen e vetos se Rusisë në Këshillin e Sigurimit. Pra, ata që jenë për dialog, jenë edhe për integrim. Presidenti në fund ftoi opozitën të bashkohet këtij procesi të rëndësishëm, që sipas tij është një mundësi që duhet shfrytëzuar.